konfirmon këngën e saj të parë, Alvisa Qarri paralajmëron këtë bashkëpunim. U pa puna, do bëj këngë me Alvisën, vetëm ti kengel pa bërë këngë nga emisioni i dashurisë. Ka qenë Engji ajo që ka shkruar këtë status dhe Alvisa ka qenë mjaft e gatshme për të bërë një bashkëpunim me të dhe ka shkruar: "Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Do ta bëjmë si jo, duke nënkuptuar që edhe Alvisa në të ardhmen ka plane për t'ju futur muzikës." Thank you.